Partitë kanë dorëzuar 27 padi kundër vendimeve të Komisionit Shtetëror Zgjedhor deri tek gjykata administrative. Partitë nuk kanë pranuar vendimet e Komisionit Shtetëror Zgjedhor për rrethin e parë të zgjedhjeve, me të cilët janë refuzuar parashtresat për parregullsi në disa vend votime. Afati për parashtrimin e padive ka skaduar sot në orën 11. Më së shumti padi ka parashtruar VMRO DPMNE-ja, 24 gjysëtë. TMRO ka dorëzuar 2 padi, ndërsa e Majta 1 padi. Këshilli Gjyqësor i Administrativës, pas përmbylljes së afatit të ankesave, ka 48 orë për të vepruar dhe dhënë përgjigjen. Për padit vendosin 5 gjykatës administrativ të zgjedhur me shortë, dhe secili prej tyre në mënyrë elektronike pranon në rastësisht padi që duhet t'i shqyrtojë. Vendimet do të merren në mënyrë publike në seancë të hapura. Dje gjykata administrative refuzoi padin e Gjorgji Shkarkovskit kundër administratës së Krivogashtanit, për shkak se, siç është teksuar në ankesë, e kanë penguar të mbledhë në shkrimet për kryetar komune dhe për këshilltar komunal në Krivogashtani. Këshilla gjyqësor të gjykatës administrative në padi eventuale duhet të prononcohen 48 orë nga parashtrimi i tyre. Ndërkohë vijon fushata për rrethin e dytë të zgjedhjeve lokale më 29 tetor, ndërsa komisionet komunale zgjedhore tani më u kanë dorëzuar vendimet kandidatëve të votuar për kryetar komune. Rreth i dytë të zgjedhjeve lokale do të mbahet më 29 tetor.